Foarte gănaș. Bună, Titnia! Acum ce m-a luat? Eu. Oh, crazy. Thank you. Happy birthday, fire. Happy birthday, scomparte. Mirja ka nis, nis, nis. E, o të lindi e mërësit, me po kujë e mërësit. Sovjeti bune? 27. Uuuu, një qerek sheku. 25. Qerek sheku. Ajë që në urit që unë. E, stash një e ngatë me Shqipën. Ngatë je me Shqipën. Jo, nuk dje. Ja, ka posë problem për këtë vjetë. Ja, bledi tha nuk dje se 32 vjetë i ko që 7 vjetë kjo. Po, që 7 vjetë. Jo, ajo, kje i kohën një akatët e shtotë shtu. Realisht. Kështë si aty nuk ta kërën. Kështë me marë për vjetë. Kështë ka... Qështë kujtojsh me bëtë që si sajnë, bro? Linë e vlerandë, bro. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, Sean Murphy.